6 shtator 3114 përpara Krishtit. Kjo është dita e parë e kalendarit të fisëve dhe Maja, që njihen edhe si qytetërimet më të vjetra të Amerikës Latine. 6 shtator 1991, në zonën e Arsuf në Palestinën e sotme, forcat e mbretit Richard Zemërluanit arritën të mposhtin ushtrinë islame të udhëhequr nga Saladini. 6 shtator 1791, në zonën e Fanos në Itali, shpërthen një revolt popullore për shkak të rritjes së çmimit të miellit dhe rënies së peshës së bukës. 6 shtator 1915, Britania e Madhe, prototipi i tankut të parë u testua për herë të parë nga ushtria britanike. 6 shtator 1936, ngor tigri i Tasmanisë me emrin Benjamin, ai ishte ekzemplari i fundit i species së tij, që njihej ndryshe edhe si ujku i Tasmanisë. 6 shtator 1941, Gjermania naziste nxori një urdhër me anë të cilit detyronte të gjithë hebrejt mbi moshën 6 vjeç të mbanin simbolin e ujit të Davidit me mbishkrimin hebre në të gjitha zonat e pushtuara nga ushtria gjermane. 6 shtator 1943, gjatë një takimi në Universitetin e Harvard, Winston Churchill ju shpjegoi studentëve planin e Britanisë së Madhe dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës për sundimin e popujve me anë të gjuhës. 6 shtator 1991, Bashkimi Sovjetik pranon pavarësinë e shteteve baltike si Estonia, Letonia dhe Lituania, të cilat më parë kishin qenë pjesë e Bashkimit Sovjetik. 6 shtator 1991, emri Sankt Petersburg i rikthehet qytetit të dytë më të madh të Rusisë, pasi ishte ndërruar në vitin 1924 duke e quajtur Leningrad. 6 shtator 2000, Shtetet e Bashkuara, në qytetin e New Yorkut fillon samiti i mijëvjeçari të Kombeve të Bashkuara me më shumë se 180 lider botëror të pranishëm. 6 shtator 1566, u nda nga jeta Sulejmani i Madhërisëm, i cili drejtonte Perandorinë Osmane nga viti 1520 e deri në vdekjen e tij. 6 shtator 2007, u nda nga jeta në qytetin e Modenas, tenori italian me famë botërore Luciano Pavarotti. 6 shtator 1943, Britania e Madhe, ka lindur në zonën e Great Bockham, kantautori i njohur anglez Roger Waters, ai ka qenë pjesë e grupit legjendar Pink Floyd.